Shqiptarët e Luginës së Brashovës diku në 14 korrekt të vitit 2018 kanë gjetur kuvendin e qytetarëve shqiptar, që është organi më i madh i të zgjedhurve shqiptar, e që është një organ jo formal, e cila ka kërkuar që çështja e Luginës së Brashovës të trajtohet në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi dhe të gjendet një zgjidhje në kuadër të tavolinës së negocimit, duke u bazuar në dokumentet fundamentale që kanë zgjedhur shqiptarët e Luginës së Brashovës. Po, ne do të vazhdojmë edhe më tej të kërkojmë nga Prishtina zyrtare që të trajtojë fillimisht çështjen e statusit juridiko-politik të shqiptarëve të Luginës së Brashovës dhe të vendosë standarde unike sa i përket trajtimit të çështjeve. Nuk mund të jetë e drejtë që në këto negociata të diskutohet për çështjen e Kosovës, të diskutohet për çështje të rregullimit administrativo-juridik në Kosovë dhe mos të diskutohet për çështjen e Serbisë, përkatësisht mos të diskutohet për shqiptarët e Luginës së Brashovës dhe për rregullimin e tyre politiko-juridik. Pra, është krejt e pa drejt dhe jo parimore që të bëhet në bisedë çështja e Kosovës dhe mos të bëhet në bisedë çështja e Serbisë. Po, të parasysh një parim i parazis në të dialog, unë konsideroj që qeveria e Republikës së Kosovës duhet të bëjë pakt në tavolinën e Brukselit, çështjen e Luginës së Brashovës, qoftë duke marrë përfaqësues nga Lugina Brashovës dhe jenë pjesë e delegacionit, qoftë duke konstituar një strategji të veçantë në të cilën do të përbojnë... Do të trajtohen. Çështja e Luginës së Brashovës. Më lejo të theksoj edhe këtë. Shkurtimisht, lutem. Beogradi, me gjithate patur parasysh të drejta të cilët kanë komuniteti sërb në Kosovë, janë përtej standardeve evropiane, janë përtej dokumenteve ndërkombëtare, ndërkaq në anën tjetër po i shtyp edhe më tej shqiptarët e Luginës së Brashovës. Andaj, ne do të kërkonim që të vendosin edhe standarde unike në drejtimin e paticave, e posaçërisht këtë proces i drejtë në mora normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë do duhet të kalojë përmes Luginës së Brashovës.